Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, opozita pretendon se lejet e ndërtimit në Bashkinë Shkodër janë të bllokuara. Përfaqësuesi i koalicionit opozitar Bashkëfitojmë, Elis Doçi, u shpreh se bllokimi i lejeve të ndërtimit ka sjellë një shqetësim të madh për ndërtuesit dhe fuqinë punëtore. Ka biznese të cilët janë shumë shqetësuar për sa i përket pjesës së lejeve të ndërtimit, biznese që kanë shumë punëtorë dhe që kanë shumë familje për sy. Ka pothuajse një vit që i keni prezantuar lejet e ndërtimit dhe mundim me projekte e projekti ku do të shfillohet ku jo, ndërsa lehet vazhdoni i bëgurit. Edhe biznes në ankojnë, për jo të biznes, po dhe familjet të tjeshtë, se për direkt e prej qëvetarë që ne njështë tjeshtë në tërtojnë. Drejtori i planifikimit dhe zhvillimit territorit në Bashkinë Shkodër Taulan Dibra e mohoi se ka një bllokim të lejeve të ndërtimit, sipas tij ka vetëm një ngërsh në zonat historike, i cili pret një zgjidhje. Sistemi në Bashkinë Shkodër nuk ka gjetur bllokim. Ka një çështje problematike duhet të cilë jemi duke parë për mend për sa përket zonës Shkodër. Dje kemi pas diku të 10 leje të aplikume, në cilat 10 leje dy kanë qenë në shqyrtim sigurisht sepse pjesa tjetër ishte në pritje dokumentacioni për dorë. Ndërsa për lejë zhvillimi jemi duke 7 lejë zhvillimi, ku pjesa më e madhe gjithashtu janë 8 qytetarë. Por parimisht nuk është se kemi një pengesë, të gjitha lejet e ndërtimit kanë marrë. Në përjashtim, një vonesë të vogël kemi për sa i përket 4 lejeve, të cilat janë në zonë 5 lejeve në zonën e Korçës. Në çfarë është kështu si thoni ju, domethënë edhe problematika është akoma më e madhe që lidhet me zhvillimin ekonomik të shkollës. Pra një kërkesë ka qenë vogël për leje ndërtimit, tregon që problematikë shumë madhe. Edhe për pjesën tjetër të opozitës, këshilltarët e BD, lejet e ndërtimit të Bashkisë Shkodër janë të bllokuara, u shpreh këshilltari Imeli Sokoli. Drejtori Dibra bëri të ditur gjithashtu se do të ketë një rishikim të planit vendor, gjë e cila bëhet çdo 5 vite. Bllokimi i lejeve është fakt. Plani i përgjithshëm vendor dhe politika zhvillimi i territorit nuk ka për qëllim bllokimin e lejeve. Ka për qëllim orientimin e politikës së zhvillimit të territorit. Në këtë rast, cilat janë afatet e vizionit të ri të bashkisë? Ne duhet të shikojmë sektorin e ndërtimit si pjesë integrale e bashkisë, dhe jo asnjëherë si armiq. Ne duhet të orientojmë ato se ku duhet ndërtojnë, fakt dhe t'i bëjmë pjesë të grupeve të punës, pa tjetër. Puna për vizionin fillon së shpejtë, është një proces i cili pa ndjekë periudhën e saj të tenderimit. Që së bashkë të bëjmë, të kryojmë një vizion të ri për këtë qytet, për zonë të rejë zhvillimore, për trajtimin e zonave qendrore ekzistuese, në adekuat. Ka një përgjithshëm vendor, ka një periudhë rishikimi pesëvjeçare, periudhë që ne kishte ardhur afat. Ky rishikim, krijimi një vizioni, pastaj transformimi i tij në rishikimin e BPV-s është një moment decisiv. Një sqarim për lejet e ndërtimit dha edhe nën kryetari i Bashkisë Shkodër, Rudin Beka. Ndërtuesit po presin edhe koncept të vizionit të ri të Bashkisë Shkodër. Në shumë takimi që kemi pasë me talë, kja është një rësujë që sot pra me mbyllin e gjithë njërën se si do është vëllim që tjetë dhe tjetë edhe ma letë edhe për ata për me ditë se ku të pozicionojnë, ku të investojnë, dhe ata që të me investu të janë shpejt në pritje të investimi në infrastrukturë që nëkon investimi në infrastrukturë, nëkon në zhvillim, nërtimit, për nëkon edhe në ekonomi në njësë. Ndryshe nga sa pretendon Bashkia Shkodër, opozita deklaroi se bllokimi i lejeve të ndërtimit është një ankesë për afër një vitje ndërtuesve në Shkodër, ndërsa ende nuk është e qartë se deri kur do të vijojë ky bllokim që sjell një mungesë zhvillimi për Shkodrën, duke bërë që investitorët i drejtohen qyteteve të tjera apo fuqia punëtore po ashtu të detyrohet të emigrojë.